Studentët e Akademisë së Sigurisë do të kenë mundësinë të ndjekin studimet edhe në Akademinë e Policisë në Abu Dhabi. Kjo u bë e ditur nga ministri i Brendshëm Tauland Balla, i cili gjatë qëndrimit në Emiratet e Bashkuara Arabe zhvilloi një vizitë zyrtare me drejtorin e përgjithshëm të Kolegjit të Policisë, Waled Salem Al-Shamesi. Gjatë takimit, ministri Balla theksoi nevojën për të forcuar bashkëpunimin me Akademinë e Sigurisë dhe rritjen e shkëmbimeve të studentëve. Sipas ministrit Balla, studentët shqiptar do marrin eksperiencën më të mirë për krimin kibernetik, krimin organizuar dhe pastrimit të parave. Pjesë e takimit me fokus bashkëpunimin mes dy vendeve ishin të gjitha tipologjitë e krimeve, përfshirë edhe luftën kundër narkotikëve. Ky takim vjen në kuadër të vizitës së ministrit të Brendshëm që po zhvillon në Emiratet e Bashkuara Arabe. Pjesë e agjendës është edhe takimi me ministrin e Drejtësisë, me të cilin Balla do të diskutojë lidhur me çështjet e deportimit apo ekstradimit të shqiptarëve. Kjo çështje është në fokusin kryesor të autoriteteve shqiptare, të cilët prej muajsh po bëjnë përpjekje të vazhdueshme për të lidhur një marrëveshje ekstradimi me Dubajin, vend ku fal Interpol Tiranës janë lokalizuar disa të shumë kërkuar nga drejtësia.